ma të gjithëve nga radar, do të shohim bashkë për 60 minutat në vazhdim zhvillimet më të rëndësishme të ditës. Do ta nisim me ato çfarë janë pesë të përzgjedhura si ngjarjet më të rëndësishme nga vendi dhe nga bota. Do ta nisim me situatën ku janë përfshirë prej më shumë se 48 orësh zjarfikës të Tiranës, të Rinasit, të Elbasanit dhe të Durrësit, të cilët vijojnë të shuajnë zjarrin që ka rënë në magazinën pranë qendrës tregtare afër kthesës së Kamzës. Nuk japin shpresa ende për gjetjen e rojes 33 vjeçar. Arjan Sala ishte baba i një djali të vogël, sakrifikoi veten për të shpëtuar kolegët e tij. Familjarët kanë akuzuar sot shtetin për paftësi dhe për vonesa. Do të shkojmë tek politika, sepse ambasadori amerikane Yuri Kimi ka bërë sot një thirrje të fortë politikanëve vetëm një ditë pas nisjes zyrtare të fushatës elektorale. Në një deklaratë ajo bën të qartë se do të merren masa ndaj atyre që do të nxisin dhunën dhe do të prekin votën. Ndërkohë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka dërguar në prokurori 30 emra kandidatësh, të cilët janë si të dyshuar për probleme me formularin e dekriminalizimit. Të dielën do të nisi fushata për vaksinimin me kinezen Sinovac. Do të bëhet vaksinimi për të moshuarit mbi 70 vjeç. Specialistët e Institutit të Shëndetit Publik deklarojnë se kjo vaksinë është e sigurt edhe efektive. Ndërkohë, ka një rënje të prekurve ditor nga koronavirusi, por edhe rënje të numrit të viktimave në 24 orët e fundit. Drejtuesit e automjeteve që nuk do të rinovojnë siguracionin, nuk do të penalizohen me gjoba automatike nga sistemi. Është drejtori i transportit rrugor Blendi Gonxha që ka sqaruar për ABC se gjoba do të vendosen vetëm në rastin e konstatimit nga policia e mjetit në rrugë. Në dy të mëngjesit të së dielës, së 28 marsit, do të shënohet edhe ndryshimi i orës. Akrepa do të shkojnë 60 minuta përpara, por ky vit mund të jetë viti i fundit, pasi pjesa më e madhe e vendeve të Europës nuk do të ndryshojnë më akrepat e orës në këtë periudhë të vitit. Do ta nisim radarin sot duke parë fillimisht se si paraqitet situata në zjarrin e rënë 3 ditë më parë në një magazin afër një qendre tregtare afër kthesës së Kamzës. Kanë kaluar më shumë se 48 orë pas rënjes së flakëve dhe gjithmonë e më tepër shuhen shpresat për ta gjetur të gjallë 33 vjeçarin Arjan Sala. Forcat zjarfikse, edhe pse kanë qenë të shumta në numër, ende nuk kanë mundur të gjejnë trupin e tij. ABC do sjell në vijim disa pamje të aksionit që kanë pasur zjarfiksit në këtë magazin. Familjarët e të riu ndërkohë janë përplasur sërish para ditën e sotme me drejtuesit e zjarfiksve dhe kanë akuzuar për paftësi dhe për vonesa. Kur kanë kaluar dy ditë nga zjarri i fuqishëm në magazinën e qendrës tregtare, nuk ka ende asnjë shenjë për trupin e 33 vjeçarit Arjan Sala, shefi i sigurisë private. Hyri me një fikse zjarri, por pasi largoi punëtorët prej andej, vetë mbeti izoluar. Flakët u përhapën me shpejtësi në të gjithë magazinën, rreth 2500 metra katror, ku ndodheshin rroba e këpucë. Ky është momenti kur rreth orës 3:30 minuta të kësaj të premte, shërbimet zjarfikse shkuan pranë vatrës së zjarrit. Për të shpërndar tymin, u hapën edhe disa vrima. Në mënyrë vullnetare, zjarfikësve të kryeqytetit u erdhën në ndihmë punonjës të kërkim shpëtimit të minierave, zjarfikës nga Rinasi, Elbasani dhe Durrësi. Pavarësisht përpjekjeve të vazhdueshme të forcave të zjarfikësave apo të kërkim shpëtimit të minierave, nuk është bërë mundur ende futja e këtyre forcave brenda ambienteve të magazinës. Kjo për shkak të temperaturës së lartë. Adem Statovci, shefi i shërbimit të Rinasit, tregon vështirësitë që po hasin për të hyrë në magazinën që u përfshin nga zjarri. Ditën e djeshme, dikun e kena boni matje temperaturës, ku dikun o konë natë afer 1000 gradë Celsius, exakt 980 gradë Celsius, ku deri ku kena arrit na. Vonesa për nxjerrjen e trupit të Arjan Salës ka shkaktuar reagime të shumta nga familjarët e tij. Ata akuzuan zjarfiksit se kanë mungesë mjetesh dhe se djali i tyre mund të kishte shpëtuar nëse ata nuk do të mbërrinin me vonesë.
mungesa e pajisjeve që në momentin që ka arë zjarfiksi e parë, me 4 veta, 5 veta, futeshin 2-2, me një bombë 3 litroshi që mbante 4 minuta, 8 minuta, thoshtë unë kam ko, 4 me shku me ardhë, 4 minuta, po me 4 minuta unë sari do të aty, jo atje ku ishte personi. Mungesa, një veshë antizjarë, nuk e kishin ato njerëzat natës, një bombë nga ato me tërheqje, me kabëllë që doronë, deri në 300 gradë. Nuk e kishin atë natë se erdhën dje nga ora 3, unë këtu kam ndenjur. A nuk është gjynaf se ndoshta çuni sot do ishte gjallë, nëse ki, sepse vatra e zjarrit nuk ka marrë ato për masa atë natës kur çuni ishte brenda. Se unë jam në pos drejtues, unë këtu jam palë me ty. Ai e palë me mua. Asgjë nuk keni për na shpëtuar jetën. Nuk kam punë politike, lutem. Kam dhimbje këtu. Me mjete të modernizuar si shikata bashkore. Po kur mas i të desi djali jon vdiq. Kur desi dhe para 2-3 vjetësh që vizat do të krasim kush ka qenë afër për shërbimin. Gjersisht sot në opinionin publik e kanë quajtur hero. Por kush është 33 vjeçari Arjan Sala? Prej më shumë se 5 vitesh ai ishte i punësuar pranë qendrës tregtare. Është baba i një fëmije vetëm 2 vjeç, ndërsa për të siguruar të ardhurat familjes, ai e kishte nisur punën që në moshën 18 vjeçare. Arjan Sala e lakuar si heroi ditëve të fundit, mbeti mes flakëve për të shpëtuar kolegët. 33 vjeçare, prej 5 vitesh, punon në këtë qendër tregtare si punonjës i sigurisë. Nga kolegët, ai njihet si një person tepër korrekt dhe i sjellshëm. Miqtë e tij tregojnë se Arjani u shkonte gjithmonë në ndihmë, i zëvendësonte në punë edhe kur ata mungonin për arsye shëndetësore. Mirësi ndaj të tjerëve, ai e tregoi edhe me aktin e fundit. Arjan Sala është baba i një fëmije 2 vjeç, i vetmi që punon në familjen e tij, jeton me bashorten, djalin, nënën dhe tatin. Familja si ka siguruar të ardhura që në moshën 18 vjeç, kur nisi edhe punën e parë. E do të shkojmë më tej, më njëherë pas shkëputjes së lidhjes me Xhensilën, tek informacionet që kanë të bëjnë me politikën. Shtetet e Bashkuarat Amerikës kanë kërcënuar sot drejtuesit e partive, ka qënë drejt për drejt ambasadorja amerikane Yuri Kim, apo selia diplomatike në Tiran, që ka thënë se do të meren masat e dura ndaj atyre që e pranojnë apo e nxisin dhunën, apo që do të përpiqen me çdo lloj mënyre që të minojnë procesin zgjedhor të 25 prillit. Pas ju investua fort për listat të pastra, ambasadorja amerikane Yuri Kim i ka zhvendosur thirrje tek procesi zgjedhjeve. Një ditë pasi nisi fushata zgjedhore, selia diplomatike ka shpërndar një deklarat, nëpërmjet së cilës kërkon respektimin e ligjeve për zgjedhje me standarde. Mes rreshtave, kërcënon drejtuesit e partive. Ne do të marrim masat e duhura në përgjigje të atyre që pranojnë ose nxisin dhunën, pranojnë ose nxisin shkeljen e ligjeve zgjedhore dhe standardeve ndërkombëtare, apo ndryshe, përpiqen të minojnë integritetin dhe besimin në procesin zgjedhor dhe rezultatet e tij. Kryetarët do të jenë përgjegjës edhe për veprimet e kandidatëve të tyre gjatë fushatës. Presim nga ullhetësit që të shfaqin ullhetësi, përfshirë dhe duke u siguruar që partitë dhe kandidatët e tyre sillen në përputhje me ligjet elektorale dhe standardet ndërkombëtare, duke refuzuar qartë dhunën dhe duke treguar se ata me të vërtetë do ishin të denjë për të udhëhequr dhe përfaqësuar Shqipërinë. Një thirrje u shdrejtuar edhe votuesve, ndaj të cilve ambasadorja përsërit që të zgjedhin kandidatët që janë pro partneritetit me Shëban, një mesazh ky i përsëritur kur ka atakuar Tom Doshin. Nxisin votuesit i mbajnë partitë dhe kandidatët përgjegjës të marrin në shqyrtim zgjedhjet që kanë dhe të votojnë për ato parti dhe kandidat të cilët ofrojnë të ardhmen më të mirë për Shqipërinë, një ardhme në partneritet me Shtetet e Bashkuara, që është thyrë Shqipërinë drejt antarësimit të plot në familjen europiane, si një demokraci e fort dhe e begat. Një ditë më parë, ishte delegacioni BE-s në Shqipëri, që kërkoi kryetarëve të zhvillojnë një fushatë të qetë, të shmangin gjuhën e urrejtjes dhe provokimet. Por Tom Doshi ka sfiduar drejt për drejt ambasadorin Yuri Kim në takimin e çeljes së fushatës, ai ka deklaruar se është njeriu kyç për miratimin e reformës në drejtësi, është pro-amerikan dhe ka luftuar dhe do të luftojë gjithmonë korrupsionin në Shqipëri.
Tom Doshi ka thyrë heshtjen dhe ka folur drejt për drejt për akuzat që ambasadori amerikan Yuri Kim i adresoi 3 ditë më parë në një intervistë për ABC. Edhe pse i pa dëshiruar nga Shtetet e Bashkuara, Doshi tha se është pro-amerikan dhe personi kyç i miratimit të reformës në drejtësi. Unë jam një mbështet i Amerikës, ka një shpresë për mund qysh në Aldinishin, por punën matë male që e ka ba për shqiptarët, Amerika është reforma në drejtësi. Dhe të kjo reform, unë jam njëri u kyçë, që ajo reform ka kalu. Për kundër akuzave për korupcion nga diplomatia e Shteteve të Bashkuara, Doshi foli për pastërtinë e kandidatëve të tij në zgjedhje. Shqetësimi më i madh është korrupsioni. Duhet të citoj një thënie të papës. Korrupsioni është si lebra që smur e vret shpresën. Pa jeni të gjithë figura të pastra që s'mund t'ju akuzojnë kërkush për korrupsion. Deklaratat e tij Tom Doshi i bëri gjatë takimit me kandidatët në Tiranë, ku shprehu garancinë se Partia Socialdemokrate do të jetë forcë tretë politike në zgjedhjet e 25 prillit. Tani që kanë mbetur edhe vetëm 30 apo 29 ditë deri në zgjedhjet e 25 prillit, të gjithë kanë sytë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për fletën përfundimtare të votimit. Megjithatë, duket që fleta e votimit do të vonohet edhe të paktën një javë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të presë për këtë Kolegjin Zgjedhor, i cili do të vendosë se sa kandidat do të lejojë për Partinë Demokratike. Celibashi ka pranuar sot se emigrantët nuk do të votojnë, ndërsa ka dërguar në prokurori një listë me 30 emra për verifikim. Edhe pse zyrtarisht ka filluar fushata zgjedhore e partit dhe kandidatët po kërkojnë vota, shqiptarët do të duhet të presin edhe ca për të mësuar fletën e re të votimit. Kjo pasi Kolegji Zgjedhor ka caktuar ditën e hënë si datë ku mund të shqyrtoj kërkesën e Partisë Demokratike, që dëshiron të ketë kandidat më shumë se partitë tjera. Kemi të drejtën si institucion që t'i kërkojmë institucionit kolegji që këtë çështje ta shqyrtoj sa më shpejt jetë e mundur, pasi është një çështje mjaft e rëndësishme për procesin zgjedhor, qoftë në pikpamje praktike, pra të prodhimit të fletës votimit, por më shumë ajo çfarë thatë ju që qytetarët të dinë se si do të jetë përmbajtja e fletës votimit. Ndërkohë komisioneri shtatëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi pranoi atë që ishte e dukshme, se në 25 prill emigrantët s'mund të votojnë. Nuk e patëm të mundur që vota e diasporës të ishte e realizueshme edhe për këto zgjedhje. Ne na mungon diaspora zyrtarisht. KQZ ka dërguar në prokurori për hetim të thelluar 30 kandidat për deputet, pasi dyshohet se mund të preken nga ligji i dekriminalizimit. Ndërsa thirrjet amerikane për mosregjistrimin e Tom Doshit, Ilirian Celibashi nuk i konsideron presione. Nuk kam lexuar urdhrimin e saj për të marrë një vendim të caktuar nga anë e KQZ-s, jam i sigurt që as ajo në asë rrethan nuk do të bënde, nuk do t'ja lejon të vetës të bënde këtë. KQZ ju ka bërë thirje partive politike në përgjithsi, të bëjë një fushat zgjedhore larg dhunës dhe gjuhës së urrejtjes, ndërsa në veçanti, partisë në pushtet i kërkohet të mos përdor për fushatën e saj burimet shtetërore. Kalojmë tani te situata e Covidit në vend. Në 24 orët e fundit në vendin ton kanë rezultuar me Covid 449 persona nga 3012 testime që janë kryer. Kemi një ulje të ndjeshme të rasteve dhe rezulton se një në 7 tampon kanë dalë pozitiv 24 orët e fundit. Duket që ka dhe një rënje të numrit të viktimave. 8 pacient kanë humbur jetën sot, ata ishin të moshave 35 deri 74 vjeç, ndërsa krahasuar me dje që ishin 13 të vdekur. Aktualisht në spitalet Covid në Tiranë dhe në 3 spitalet rajonale po trajtohen 343 pacient, 18 janë në terapi intensive, nga të cilët 10 pacient janë të intubuar. Vaksina kineze e siguruar nga qeveria shqiptare tashmë do të jetë gati për aplikim ditën e diel dhe do të jenë të moshuarit mbi 70 vjeç që do të jenë të parët që do të vaksinohen me vaksinën kineze. Ministria e Shëndetësisë ka thënë se kjo vaksinë po shpërndahet në të gjithë vendin, edhe pse ajo nuk është miratuar nga autoritetet europiane apo amerikane. Specialistë të Institutit të Shëndetit Publik deklarojnë se kjo është një vaksinë e sigurt dhe efektive.
Të moshuarit mbi 80 vjeç në Tiranë kanë nisur të marrin dozat e para të vaksinës ruse, ndërsa të dielën do të nis vaksinimi masiv i popullsisë me Sinovacun kinez. Grup mosha që do të marrë injeksionin fillimisht do të zbres deri në mbi 70 vjeç. Do të mobilizohen të gjitha forcat tona të vaksinatorëve, janë më shumë se 1100 vaksinator dhe ndihmës vaksinator në të gjithë vendin, ndërkohë që në pika të caktuara në qytete të ndryshme do të kemi edhe një vaksinim pra masiv me çadrat dhe me gjithashtu me forcat e armatosura, pra me infermierët dhe mjekët për të siguruar që të kemi një mbërvajtje shumë të mirë të procesit, po dhe të shpejtë procesit. Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu e bëri të ditur ndërsa inspektoi kushtet e ruajtjes së vaksinave në Institutin e Shëndetit Publik. Vaksina kineze nuk ka marrë miratimin e autoriteteve europiane dhe amerikane të barnave, por është certifikuar dhe përdorur në vendin e prodhimit dhe në 22 shtete të tjera. Përgjegjësia e programit kombëtar të vaksinimit Eri Danelaj thot se Sinovac është një vaksinë e sigurt dhe efektive. Pasi është vaksin tashmë që është përdorur në shumë vende, janë me miliona dozat administruara dhe nuk ka patur asnjë lloj efekti anësor. Kështu që është sinqerisht është nga ato vaksinat e sigurta, është shumë e ngjashme me vaksinat e gripit. Pra si praktikë, si teknologji është shumë ndryshon nga AstraZeneca dhe Pfizer, por është teknologji tradicionale. Nga janari, në Shqipëri kanë bërritur 282.000 doza të Pfizer, AstraZeneca, Sputnik dhe Sinovac dhe janë kryer rreth 59.000 vaksinime. Synimi i qeverisë është që deri në qershor 500.000 qytetarë të marrin injeksionin anti-Covid. Do të ndalemi tek çështjet e vaksinave dhe situata e Covidit në vend pas pak me të ftuarin ton, por derisa të mbrijë momenti i të ftuarit, ne do të shohim edhe disa zhvillime që kanë bënë me aktualitetin. Ka kaluar për gjykim çështja e ish policit të Shqiponjave Nevaldo Ajdara, i cili akuzohet për vrasjen e 25 vjeçarit Klodian Rasha. Ai ka kërkuar sot gjykim të shkurtuar dhe i ka kërkuar falje edhe babait të viktimës, Klodianit, gjatë seancës. Panimin e kërkesës së organit akuzës, dërgimin e çështës gjyq në ngarkim të pandehurit. Evaldo Ajderi Ajdaraj të akuzuar për vepën penale të vrasjes me dashje të parashkruar nga nëni 76 i Kodit Penal. Ky është vendimi i gjykatës në seancën paraprake për ish efektivin e forcave Shqiponja Nevaldo Ajdaraj, që tashmë do të përballet me akuzën e vrasjes me dashje. Përmes avokatit të tij mbrojtës ai kërkoi ndryshim të akuzës, nga ajo e vrasjes me dashje në vrasjen e kapërcim të kufive të mbrojtjes së nevojshme, si dhe gjykim të shkurtuar. Kërkesa këto që do të shqyrtohen nga gjykata në momentin që do të nisë shqyrtimi çështjes në themel. I pranishëm në sallën e gjyqit ishte edhe babai i Klodian Rashës, ndërsa Hajdara i kërkoi falje për vrasjen e djalit. Mendoj që asnjë zemër nane mos plagoset, asnjë zemër vajze dhe djali mos vritet në një mënyrë makabre si puna djalit tim. Për sot kaq, kemi kohë që të flasim. Ngjarja e rënë ndodhi mëngjesin e 8 dhjetorit të kaluar, ku 25 vjeçari u qëllua për vdekje nga ish efektivi Hajdaraj, pasi nuk ju përgjigj thirrjes për t'u ndaluar. Drejtuesit e automjeteve që nuk kanë rinovuar siguracionin nuk do të penalizohen me gjoba automatike nga sistemi, po vetëm në rastin kur do të kapet nga polici në rrugë. Drejtori i transportit rrugor Blendi Gonxha ka sqaruar për ABC se gjoba do të jetë vetëm në rastin kur të konstaton policia. Brenda 2 javëve pritet të nisë ndërkohë procesi i kolaudimit, i cili këtë herë do të ketë kritere më të forta. Me Blendi Gonxhen ka biseduar sot kolegja Erblina Mile. Drejtuesit e automjeteve që nuk rinovojnë siguracionin nuk do të marrin gjoba automatike. Drejtori i Drejtorisë së Përgjithshme të Transportit Rrugor Blendi Gonxha sqaron se pavarësisht kërkesave të kompanive të siguracioneve, një rregull i tillë nuk do të përfshihet në kodin rrugor. Penalitetet për drejtuesit e makinave do të ketë në rastet kur konstatohen nga policia në ambientet publike. Nuk ka asnjë dispozitë të tillë që DPSHTR ose Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë të ketë dakordsuar apo të ketë menduar që të jetë pjesë e kodit rrugor për të përcaktuar një gjob automatike në rast se nuk rinovon siguracionin e detyrueshëm. Ka vetëm një mënyrë se si gjobat për mos pasje siguracionit detyrueshëm aplikohen, dhe kjo është përmes vizualizimit përmes kapjes në qarkullim. Pas shtyrjes me 3 muaj,
Brenda dy javëve pritet që të rinisë edhe procesi i kolaudimit të automjeteve. Gonxhe sqaron se kriteret e kontrollit teknik të automjeteve do të jenë më të forta meqense zgjatet periudha e kontrollit nga një vit në dy vite. Teknikët po punojnë në të gjitha pikat e kontrollit dhe besoj që shumë shpejt, besoj që duhet të jetë çështja një ose dy javësh, ne do jemi në gjendje që teknikisht të hapemi për shërbimin e ri të kolaudimit me kriteret e reja të kontrollit dhe verifikimit, cilat do të jenë rrjedhimisht më të forta. Në ndryshimet e kodit rrugor, është parashikuar rritje e penaliteteve edhe për drejtuesit që abuzojnë me rregullat në të gjitha nivelet. Për këta persona do të jetë detyrueshme rikthimi në autoshkollë. Flasim për ata që i kanë përsëritur dhe që janë në ekstremet e kundravajtjes, kur anullohet leja e drejtimit, nuk do ketë më vetëm një ritest, pra në sistem dhe merë patentën përsëri, ju bëhet e vlefshme, do të keni një rikthim në bankat e autoshkollës. Ndryshimet në kodin rrugor tashmë kanë kaluar në komisionet parlamentare dhe pritet të marrin miratimin përfundimtar në parlament në seancën e ardhshme. Kemi mbritur në hapësirën e të ftuarit, sot do t'i kushtohemi tërsisht situatës së pandemisë, do të flasim për vaksinat kineze Sinovac që kanë mbritur në vendin ton, plani i vaksinimit, si është menduar, pak më shumë detaje dhe informacione rreth kësaj vaksine dhe efikasitetit e sigurisë së saj, por sigurisht do të kemi mundësinë të analizojmë edhe shifrat e 24 orëve të fundit me drejtorin e urgjencës kombëtare zotin Skënder Brataj. Mirëmbrëma, mirëseerdhët në radar. E nisim me vaksinën? Po patjetër. Sigurisht për çdo vaksinë të re, aq më tepër në këtë situatë, njerëzit kanë dyshime dhe kanë nevojë për më shumë informacion. Është thënë deri tani që vaksina kineze është një vaksinë që ka një efekt shmëri në mos gaboj në 50%, por nuk kuptojmë mirë efikasitetin dhe efekt shmërin. Do me thënë, kur themi që një vaksinë ka efekt shmëri 50%, çfarë do të thotë kjo? Do thotë që funksionon 1 në 2, si mund thua, si përqindje, ose mbrojtja është më shumë se gjysma, po 50% që ishte në fazat e para të kësaj vaksine, mbi së mund shmërin, ndërsa efikasiteti 78. Do me thënë, nëse ti vaksinohesh me Sinovac, 1 në 2 persona mund të shfaqin... Jo, si është? Ishte, kur thua 50% e efikasitet, po realisht ishte efikasiteti mi parandalimin e smundjes. Që ty të mos të kapësh koronën. Mos kryosh format e rënda, jo. A, okej, të mos kryosh format e rënda. Ndërsa, përsa i përket efikasitetit, si prodhim antitrupash, si përgjigje e imunitetit ndaj COVID-19, ishte rreth 78.3%, në më të nga bëjë. Që do të thot, nëse vaksinohemi me Sinovac, nga e djela e tutje me që do të filloj vaksinimi me këtë vaksin, gjasat për vdekshmëri nga COVID-i, për ata që do të marim vaksinën, deri në çfarë përqindje? Po themi, ka garanci deri tani. Vaksinat, asnjë vaksin nuk ka një efikasitet 100%. Me këdo vaksin... Shkojnë 99... Po, 94, 92, 91.8, janë shifrat të ndryshme që janë raportuar nga çfarë është bërë deri tani. Por 100% kuptohet që asnjë vaksin nuk të garanton mbrojtjen nga infeksioni. Çdo vaksin që është mbi 67% është më së pranueshme dhe e vlefshme për t'u aplikuar. Flasim për një periudhë të shkurtër kohe, në të cilën ne duhet të vaksinojmë sa më shumë njerëz. Pastaj, më tej, nuk është ndaluar të bësh vaksin tjetër mbas 6 muajsh, 8 muajsh, 1 viti. E rëndësishme është që në këtë fazë të pandemisë të vaksinojmë sa më shumë njerëz, me qëllim që të parandalojmë format e rënda, sidomos si do thotë humbje jete. Humbje të jetës. Sepse problemi është tek humbja jetës. Është pak a shumë si vaksina e gripit, në qoftë se do të kemi mundësi ta krahasojmë me gjithë vaksinat që kanë dalë deri tani në treg për koronavirusin dhe me metodologjinë që është përdorur për vaksinat ndryshme në kohë të ndryshme. Do të thonë funksionon duke përdorur grimca virale të vrara për të ekspozuar sistemin imunitar të trupit ndaj virusit pa rrezikuar një reagim serioz të sëmundjes. Kjo e bën më efektive apo po themi në krahasim me Pfizerin edhe me AstraZeneca-n që përdorin metodologji të, po themi, tjetër, më moderne, e bën më dizavantazh ato që do të marri Sinovac-un në krahasim me Pfizer apo AstraZeneca? Tre lloj vaksina që janë zakonisht, janë këto që thonë ju, mbeturina të virusit, virus i inaktivizuar, ose kombinim midis pjesëve të fragmenteve të virusit dhe vetë virusit të këti stagjoni, mund të thuash, si që është ajo e gripit. Të gjitha këto, ose janë proteina sintetike që i ngjajnë proteina spike, që vetë edhe lidhet me
që lizen, ose në rastin e Kinës është vetë virusi i dobësuar originalit. Kështu që, të gjitha qëllimin atje e kanë të stimulojnë që lizat mbrojse të dhe bë të organizmit që të prodhojnë antitrupa ose memorien, si që themi, kujtesën e një agendit të huaj që kur hymë pasaj njëhet për sëri. Virusi dopsuar, cili version i COVID-19-ës i dopsuar është brënda Sinovacut apo vaksinës kineze? Po të marim parasysh gjithë mutacionet që a i kapsuar dhe a do tjetë realisht efektive kjo vaksin për mutacionet që janë shfaqur her pasere edhe vazhdojnë të shfaqe në vëndet ndryshmet botës? Të gjitha vaksinat janë të bazura në SARS-CoV-2-shin e parë, që lindi sepse s'kemi kalu, sa po bëm një vit që është, që filloj pandemia, mëse më sakt nga 31 dhjetori i shfaqjes në Kinë një vit e 3 muaj, ndërsa vetë vaksina doli në fund të dhjetorit në prodhim për njerëzit, por filloi që në muajt e parë provat në si që janë tre provat zakonisht që bëhen për vaksinat në laborator tek kafshët, tek vullnetarët e njerëzit për të dalë pasaj tek vaksinimi masiv, kështu që është varianti i parë. Por është parë që të gjitha vaksinat që janë aplikuar deri tani kanë efekt mbi shtamet ose mutacionet, katër mutacionet predominante që janë D416, braziliani, anglezi dhe Afrika e Jugut. Me një ndryshim në përqindjen e përgjigjes së afrikano-jugorit. Me të nuk është është më e disavantazhuar në këtë drejtim kundrejt mutacioneve Sinovacu për shkak se ka, po themi, shtamet virusit të dopsuar. Është njësoj në këtë drejtim si me Pfizer, si me AstraZeneca që kanë metodologi tjetër. Qëllimi i vaksinave është ky. Po ta marrësh nga ana biologjike, më efektive është natyralia që është virusi i dopsuar. Kuptohet që ai është virusi që ka shkaktuar sëmundjen. Dhe ai është pothuajse 100% që prodhohet kundër atij, ndërsa në rastet e tjera kur proteinat e ngjashme me proteinën spike janë si mund thuash artificiale për të prodhuar antitrupat, kështu që si efikasitet ose si siguri që të prodhoj antitrupa është kjo, kinezja po të marrësh në thonjza, mos të japim definicione që nuk na takon dhe nuk teorikisht. Ndërsa praktikisht të katërta vaksinat që janë në përdorim janë efikase, parandalojnë format e rënda, parandalojnë përhapjen e sëmundjes në një farë përqindje, sepse nuk e bllokojnë dot, nuk është qëllimi bllokimi i përhapjes infeksione, është mbrojtja nga format e rënda dhe nga infeksioni përdorim antitrupave. Kështu që do të thoja që të katër janë në rregull, midis tyre dhe vaksina kineze është efikase pavarësisht asaj përqindje 78%. Rreth 78.3% është shumë efikase dhe mira është që të vaksinohemi. Kur themi është efikase, edhe kur flasim, po themi për mënyrën se si reagon një grup njerëzish që vaksinohen me Sinovac në varësi të analizave që janë bërë për testimin e saj në popullsi, i referohemi cilave shifrave dhe cilave informacione, cilave raporte. A kemi ne, po themi, komunikim apo informacion nga Kina në lidhje me Sinovacun, vëndi që e ka prodhuar, duke marë parasysh që Kina, sidomos në periudën e pandemis, ka qënë pak e izoluar dhe ka pasur shumë pak transparentës për informacion, si për testimet edhe, po themi, për rezultatet e këtyre testimeve që janë bërë, edhe me vaksinat, edhe me testimet të tjera që ata kanë bërë në lidhje me pandemin. Nga ta marim këtë siguri? Thani, siguria merret tek rezultatet që ka dhënë përdorimi kësaj vaksine, që janë disa shtete. Vaksina kineze është përdorë deri tani në 22 shtete. Ajo ruse është në 44 shtete. Ndërsa këto të tjerat na janë në një numër më të madh. Është duke u publikuar studimi brazilian ku është përdorur më shumë vaksina kineze, të cilat janë ato shifrat që janë marrë nga ato që tham, nga studimet braziliane. Do të thënë, ne referohemi studimeve që vinë nga Brazili. Jo, Brazili, Indonezia, janë në revistat më zëdhën në Lancet që kanë dalë publikimet dhe Turqia, po ashtu që ka një sasi të madhe, vetë Serbia ka një sasi të vaksineve Sinovac, edhe në të tërsi 22 shtete tjera, por të gjitha këto shtete që kanë aplikuar, kanë databazin e të personave të vaksinuar dhe të rezultateve që ato kanë. Raportimet, po themi, të ndonjë situatë që mund të jetë shfaqur. Kina, në këtë moment, Kina, ose Sinovac, që është prodhuesi i Coronavac, që është vaksina kineze, është duke kërkuar futjen në çadrën e OBSH-së të kësaj vaksine, që bën pjesë pasaj të Covaxi për autorizimin e tyre. Dhe dihet që agjensit kryesore për Amerikën dhe Europën janë EMA dhe FDA, por
OBSH-ja është, si mund të thuash, për gjithë botën dhe futja, certifikuesja masive e saj. Por këto shtetet të gjitha, që e kanë përdorë dhe janë me miliona vaksina që janë përdorë edhe Sinovac. Çfarë kanë raportuar? Në lidhje me vdekshmërinë nga koronavirusi, në lidhje me imunizimin e popullatës, po edhe ndonjë komplikacion të mundshëm që mund lidhet me vaksinën ose jo? Nuk ka efekte anësore ndryshe nga të tjerat ose vdekshmëri më të ulët ose më të lartë. Për të gjitha vaksinat që janë përdorë deri tani, është si mund të thuash më shumë koincidenca që sot kam bërë vaksinën dhe ditën tjetër kam humbur jetën, sepse nuk shetë thënë që s'do ta humbisja dhe po mos kisha bërë vaksinën. Pra, nuk ka lidhje shkak pasoj ose vaksinë humbje jete. Se qoftë edhe një po të ishte vërtetuar, ajo lloj vaksine do të bllokojë deri në e kuptoj. Domethënë pa dashur që të timëshojmë njerëz anë të peshores kanë komplikacione, kanë efekte anësore vaksinat apo anës tjetër. Akoma nuk është vërtetuar dhe kjo nuk do të thotë që nuk mund të ekzistojë si rrezik me kalimin e kohës, sepse botërisht është pranuar që koha do të bëj, po themi, testimin e tretë që nuk arriti do të kryej në kohë për shkak të pandemisë dhe kohës shpejt për hapjes virusit. Jo, nuk është krejt ashtu, sepse unë e kam thënë dhe herë tjetër që vaksina nuk lindi në mars. Lindi në mars, po teknologjia dhe kërkimet shkencore filluan që 30 vjet më parë me MERS-in dhe me SARS-in, pra që me koronaviruset, që ishin shumë të egra, shumë vdekjeprurse, të cilat quhen në studimin deri gati në prodhimin e vaksinës, por duke qënë se u dominua jo epidemi, jo pandemi, nuk u zhvilluan më tutje. Po ato studime nuk u eliminuan dhe janë pjesë e SARS-eve, e koronaviruseve. Kështu që u nisën nga një bazë 20-30 vjeçare, që dhe nga po thuaj se teknologjia ishte ajo në 90% të rasteve që ishte e 20-30 viteve më parë, që të qojë në prodhimi kaj shpejt, plus kuptohet që bota e pasur, ekonomia, leku dhe shkenca u drejtuan aty, detyrimisht do të prodhonin diçka. Kështu që nuk është thjesht lindi nga epidemia, pandemia dhe prodhoi vaksinën. Kështu që kemi një eksperiencë 30 vjeçare, e cila na nxjerr, na ka dhënë rezultate se janë bërë provat ndër vite për ato vatra të MERS-it dhe të SARS-it, edhe me studimet clinical trials që bëhen në fazën e katërt, pra rezultatet mbas mjekimit në masë dhe treguan që janë efikase. Kështu që por duke parë që të gjitha këto vaksina kanë nuk janë e vetmja diferencë është që janë vaksinat e para me mRNA. Ndërsa për sa i përket teknologjisë përgatitjes, efikasitetit dhe të gjithave, janë pothuajse në rangun e vaksinave të kryera deri në këtë moment në të gjithë botën. Dhe nuk ka diferenca, pra ne si profesionistë na duhet këto tre lloj vaksina që bëhen nga virusi inaktiv, nga mbetjet të virusit, nga kombinimi i tyre ose nga proteinat artificiale të vetë mbetjeve të viruseve, këto janë tre mekanizma dhe sido që të bëhet, ne ajo na intereson. Pastaj, se si është konkurenca midis prodhuesve, se sa është fuqia dhe është tjetra, ne nuk futemi në atë interpretim, por shohim rezultatet shkencore. Megjithatë, fakti që si Sputnik 5 edhe vaksina kineze nuk janë të certifikuara nga FDA-ja dhe nga EMA, do t'a vendosi Shqipërinë në një pozitë që do t'i duhet paralelisht me vaksinimin e popullatës me këto dy vaksina, edhe të monitoroj vetë mënyrën se si do t'i jetë sillja e saj me popullsinë. I kemi ngritur ne kapacitetet për të monitoruar edhe për të parë rast mbas rasti, çdo lloj komplikacioni që mund të shfaqet për ditur më pas se si do të veprojmë me të dyja vaksinat. Sigurisht i ka kapacitetet, por duhet të kemi parasysh një gjë. As EMA, as FDA, FDA-ja nuk aprovojnë një vaksinë pos pati certifikat prodhuesi. Edhe për ato që janë prodhuar. Po deri tani me Pfizer dhe me AstraZeneca ishin të mbrojtur nga FDA-ja dhe nga EMA. Jo, jam dakord. Të sqarojmë dy koncepte. Pra, çdo medikament, vaksina, por çfarë do lloj gjeje mjekësore që prodhohet, duhet këtë certifikat në prodhuesit, që të shkojë në çdo institucion pasaj që autorizon. Patjetër. Veç kësaj, por flasim për shtete që kanë qindra vjetë që prodhojnë vaksina, nuk po flasim për se filloj Shqipëria të prodhojë sot vaksinën, po flasim për Kinën dhe Rusinë, që kanë pasur dhe kanë një histori të kësaj. Me gjitha të sot janë vëndë që kanë një transparentës, por janë pak më të mbyllë. Por, ajo që është e rëndësishme është që Shqipëria në bazë të legislaturës dhe normalitetit, kërë normalitet, i është besuar këtyre institucioneve, si më të besushme, si pjesë e Europës që ne jemi, por edhe kur EMA autorizon një vaksin apo medikament në Europë, është përgjegjësia e shteteve apartenente
Europës ta aplikojnë dhe të mbajnë përgjegjësi për medikamentet dhe vaksinat që përdorin. Pra, në qoftë se Italia, Gjermania, Franca apo kushdo qoftë në Europë përdor këto vaksina, nuk është se mban përgjegjësi se ka dhënë autorizimin EMA. Janë agjensitë e barnave të vetë këtyre shteteve që shkojnë më tej. Kështu që në këtë rast është Agjencia e Barnave Shqiptare në bazë të ligjit. Që mban përgjegjësi nëse ndodh çfarë? Si më jo që mban përgjegjësi që do verifikojnë në radhë të parë certifikatën e prodhuesit ose sigurinë të autorizuarit nga prodhuesi, bazën ligjore, rezultatet, certifikatën dhe jep okayn. Dhe përgjegjësia nuk është vetëm për Sinovacun apo për Sputnik, por është edhe për Pfizerin dhe për të gjitha është edhe përgjegjësi e autoriteteve shqiptare. Megjithatë, zonja Bino, për para pak ditësh kur doli lajmi që do të vinë vaksinat kineze dhe ky ishte një fakt pas në shkrimit marrëveshjes nga shteti shqiptar me kompaninë turke që do t'i mundsonte ardhjen e tyre, thanë ne paralelisht, tani që po themi kemi të bëjmë me dy vaksina që nuk e kemi certifikimin e EMA-s, edhe udhëzimet e EMA-s her pas here, do të na duhet të ngrem strukturat tona në nivelet që të mbahemi në një lloj forme me forcat tona. Keni dieni po ngrihen këto struktura dhe kush do të jetë struktura që do të merret me monitorimin e mënyrës se si do sillet vaksina në popullatën shqiptare. Mekanizmat e monitorimit janë, nuk bëhen mekanizma të reja në këtë moment. Agjencia e Barnave ekziston, u krijuo më njëherë Komiteti i Imunizimit dhe i Vaksinimit me specialistët më të mirë të vendit, i cili orienton ministrin, qeverin, edhe vet agjencinë e barnave, organa ligjor. Për shembull, janë informuar mjekët e familjes që të gjithë ata që do të vaksinohen të kenë një kontakt më të shpesh me mjekët e familjes për të raportuar shqetësime të ndryshme, komplikacione që mund të jenë. Para përdorimit u bë trajnimi edhe për përdorimin e kësaj vaksine. Janë ekipet mbështetëse dhe ato të urgjencës siç keni parë i tandej në qendrat e vaksinimit. Është skeda e raportimit të efekteve anësore që në qofë se do të ketë, pra në operatorit të kujdesit shëndetësor, në sitin e ministris, edhe ne tek 127 dhe 0800, kemi lënë një formular mbi të cilat, në qofë se qytetari paraqet efekte anësore, sigurisht. Por, deri tani, për fatin e mi që janë bërë gati 60.000, 59.000 e sa vaksina, efekte anësore ka pasur, të përbashta komune nga ato që kanë pas të gjithë të tjerë, të pritshme, por jo efekte anësore që të rrezikojnë jetën ose humbje jetë, për fatin e mirë deri tani nuk ka pasur. Okej. Të dielën fillon vaksinimi me vaksinën kineze. Dhe është raportuar nga ministria, është informuar nga Ministria e Shëndetësisë që do të fillojnë me moshat mbi 70 vjeç. Tani do të fillojnë direkt me vaksinën kineze apo paralelisht ne kemi edhe mësues të tjerë apo edhe personel shëndetësor të pavaksinuar dhe edhe ata mund të jenë kontingjent për vaksinën kineze. Kemi doza AstraZeneca M dhe Pfizer? Po, sigurisht që ka. Kemi. Problemi është që janë të programuara sa dozat para janë bërë për njërën, duhet garantohen për dozën e dytë në bastre javë. Shqy që në të njëtën ko mund ketë aplikim të 4 vaksinave dhe të krastet e reja në bastë atyre që kemi dispozicion. Në qofë se Sputnik janë bërë më pak se 5.000 dhe të rrimisht do të vazhdojnë Sputnik. Në qofë se Pfizer janë bërë me dozën e parë më pak se sa kemi dispozicion, do të vazhdojmë me Pfizer. Pra, në dispozicion do të jenë të katërta, por mbi 70 vjeç ose grupë moshat nuk zgjidhe në bazë të vaksinës, por në bazë të planit vaksinimit, që u tha që personeli mjekësor i COVID-eve, mësusit, pedagogët, para atyre ishin moshat e treta që ishin në azile, në rezidenciale, pasaj mbi 80 vjeçarët dhe tani mbi 70 vjeçarët, pavarësisht se çfarë është në dispozicion. Kemi neve në dispozicion. Po potencialisht mund ketë edhe mësues që do të vaksinohen me vaksinën kineze? Sigurisht se numri më i madh është 192.000 doza dhe në 60 ditë do të vinë 500.000 doza. Ne shqyrë që erdi kjo ditë. Mendojnë që do të ndihen, po themi, të diskriminuar ata që do të krahasojnë veten me ata që kanë marrë vaksinën Pfizer, AstraZeneca dhe këta të tjerëve që do të biri radha të marrin vaksinën kineze? Nuk duhet. Se ka filluar një lloj, po themi, dyshimi, klasifikimi të vaksinave në popullat si pas perceptimit të gjithë secilit. Jo, nuk duhet të krijojnë këto diferenca. Problemi është se njerëzit e kanë marrë vesh, në qofë se erdhen 10.000 ruse, 10.000, 5.000 veta do t'i bëjnë, se kemi që të bëjmë më shumë, shu që nuk e ke në dispozicion që t'ja japësh. Në qofë se erdhën 38.000 AstraZeneca, në qofë se mbarojnë ti, edhe po duash s'ke ku t'a gjesh, pra, ajo që është në dispozicion,
E qartë. Do të kryhet. Deri tani janë ato që kemi thënë, 500.000 Pfizer, që janë me kontratën e Pfizerit, 1.120.000 që janë nga Covaxi, që do të jenë një tërësie të katërta vaksinave, ose 5 vaksinave, ose edhe më shumë që do të dalin në moment, sepse Covaxi ka bërë me 100 ca shtete marveshje, dhe të këtyre që kemi dispozicion të vaksinave kineze. Është e sigur të rënja e shifrave dhe a mund të themi që ka filluar të bjeri kurba e infektimeve edhe e humbjeve të jetëve nga Covidi në vendin tonë? Apo mund të jetë një kurbë luhatshme? Çfarë mund të themi aktualisht për situatën? Jo, është akoma një situatë delikate. Nuk mund të themi që në këtë moment ka filluar ulja dhe përfundoi procesi i pandemisë. Pandeminë kemi parë kaq herë që herën pas here çdo 2 javë në bazë të asaj që ne respektojmë ose jo, krijon luatjet e veta, duke bërë analizën edhe të botës dhe të Europës, duke parë që vala e tretë po pritet në shumë nga këto shtete. Do të presim dhe në një val të tretë. Duhet aq më keq tani që jemi në një periudhë zgjedhjesh dhe dim shumë mirë që këto potencialisht, domethënë ka gjasa që të kemi një val të tretë dhe një ringritje edhe një herë të shifrave. Nëse nuk do të respektojmë masat për fatin e keq, po. Falenderoj shumë që ishe me mua. Me siguri ndonjë nga ditët në vijim ne do të takohemi përsëri për të folur pak më shumë për situatën në lidhje me shifrat, por kam edhe një informacion të fundit përpara se të mbyll radarin sot. Bëhet fjalë për të dielën e fundit të marsit, e cila shënon edhe ndryshimin e orës 60 minuta më pak gjumë, por më shumë dritë natyrale. Por ky mund të jetë viti i fundit, pasi pjesa më e madhe e vendeve të Europës nuk duan që të ndryshojnë më orën. Britëm në fund, ka që ishte gjithë shka që ishte përgatitur Departamenti Informacionit për radarin e mbrëmjes së sotme, por sigurisht ABC ka surpriza në vijim, përveç Bardhazi në transmitim të zakonshëm, sot në orën 21 në mbrëmje, ju do t'jeni në shoqërinë e programit më të ri në ekranin e ABC, Star Style. Shikim të këndshëm.